Shigjetari. Të gjitha idetë e mia më të mëdha e më të mira kanë lindur nga fakti që nuk kam pasur një përgjigje për diçka apo që nuk e kam ditur diçka, ka thënë aktori, skenografi, montazhieri dhe producenti kinematografik amerikan John Cassavetes i shenjës Shigjetarit. Shigjetar, burra gra qofshi, unë shpresoj dhe uroj që kjo që sapo ju tregova ju ngrej sado pak moralin. Edhe pse e ke të vështirë ta besosh o Shigjetar, burra grua qofsh, rruga jote në atë që po kërkon të bësh së shpejti do të marrë një kthesë të rëndësishme. Edhe pse të duket sikur po noton në ujëra të turbullta, je duke zbuluar diçka shumë të rëndësishme që shumë shpejt do të të gëzojë jashtë mase. Gëzoju faktit, o Shigjetar, burra grua qofsh, që nuk e di se çfarë po të vjen, sepse kështu surpriza do të jetë akoma më e madhe.